Jo, po i ka thoni ka njerëz të vet, i ka njerëz të vet që i ka kishë të qepër këta. Halal i qaf, mërë po. Po ku shë ka thonë më vla që i ka njerëz të vet? Që ka të keqë këtu? Ku je sigur ti, ku je sigur ti, ku një gjonë një përshpëritje, i ka njerëz të vet? Ku shë ka thonë? Grupi dhejnë, pratë. Po jo, ma vla, qa grupi dhejnë, nëse sështë s'ka grup atë, unë qam grup. Grupi dhejnë, prashini, unë e ta thëmë. Unë e nuk jam grup. A di pëse, dinjo kjo, po si grot e kësi, ja. Ashtu keni baj u, ma përdat. Jo, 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 në asha kena ta dolim së tërësi. Kush? Sto, në asha... Po jo, ma përdat, se keni qenë 8 vetë tu. 8 vetë keni qenë këtu me grupin Arusha, që keni diskutu pupen dhe pupen distancu. Oj, dhejl pra dinoke, dhejl pra dinoke, mos bojë si grot e kësia se e gjelju bona. Mos nga ta ro vetën me dhejl prend. Jojnë grupi dhe... Jo, ti mos nga ta ro vetën me dhejl plen, ka që pëtë temë. Tem, pak i distanco, grupi dhejl prat. Dakord, edhe unë pëtë temë, ti mos nga ta ro vetën me dhejl plen. Arush, thuj më dhejnë njësër. A, kështë që më thujnë? Arush. Arush, dhejnë njësër, thuj më. A dhejl për me konë, dhejl për dino, kë e kje që është. Fali Allah Shakir. Jo, mirë që ati në emrin vetës. I thot me flejt, e këna i thot... Si puna jote, si puna jote që ke boti, po unë nuk kam përshpërit as nuk kam përshpërit. E, unë e gëmë, unë e kom ligjeru të shka, jënë konë kamirat ka unë, i kom su publikin të shka ma shumë dhe një personit tjetër. Pyjtje shumë një api libres. Unë i bësha pyjtje api libet, ajo i përshpërit. Ajo më shku, tonë ditën të mamona për gujë, jam, nën? Zëpan ashtë. Kush e ka majtë lejtë, ti ka majtë dhe i boftë mirë. E ta majtë gjithë, kush ka qef le ta majën gojt, ta në ditën e ta natën, 24 orë. E, ta në natën e këni mojt jo probë. A, se ja, kur t'him e plenit mojt, për jo ka të zëjtë, qëto, jo, vje kesh për i teje, për i avnis, a mo, u jam gjëm as një përshpëritje se du, mo. Ose, ose, atë rrën e dit, ta në natën këni me vetë, ta gjëm krejtë, për shartë 2-3 vetën. Po, kam qënë gjumë, vëllë. Pa e di, ty të kom pasu e kanë gjumë, po më thamë. Në bëjmë mapa qinka? Një përshpëjtë një një këtë një me plejtë, që një me plejtë të mnotë një. Unë e di shka për jetër. Atër njallë, më dikoj. Por zotin t'jem kartë keqë për jetër. Ne kemi folë, që qërë zotit i kemi pas kamrat edhe mikrofonin në baron. Dakord? Edhe jam i vetëdijshëm për çka kam folë. Kur t'kish kam e folë, hajde shto se shto. Për çka kam folë, për çka kam folë, jam i vetëdijshëm. Jo ta shë njëse, se dhejlë për zgjithmonë, dhejlë në kure shefi diqka, teret, e kështu emrin ta të e vetë. Po e dhejlë për, ti merë me grupin dhejlë pratë. A jenë guzhinë e kamerë? Me bisha mëse merë, se stacet. Ku ka bisha këtu me talështi, mëse nga të rau, mëse kraso vetë me bishme, qa bishme me talështi. Ishe bishti, nuk do ishe këtu. O, du të marë pa këtu, se jenë të dhejlë, pra do mi, pa cuva, këtu du të mirë atu pak. Ti ishe bishti... Njërë me që lgujen paluen. Zë ishe këtu. E pëse, nuk u vend për bisha këtu, a? Hik, hik. A vish për dhejnë, pra? Nuk u vend për bisha. Skuza në ushtrinë, vetë me se me lejen, da. Po jo më është dalin ato këtë në prajnë. Ja, pra, vajnë, nuk u vend regullë punë. Së ta thotë, si e nuk ta thonë nërësi, që si filozofi... Ore, unë s'kam frikë fare asë... Për ka pëm thonë filozofi. Ore, se kam frikën fare, ti qa ke që flet ma shpine, do ti, hajti këtu ullu këtu fëll me mu. Si që erdi kastrioti, foli, fëma përgjigje dhe iku. Ore, ti, a ka mundësi, po të temë, që se ke diqka me pupen këtu dhe ke do gju, hajti ullu. Me pupen s'kam san, me grupin dhe e pratë s'kam. Ate, ku nuk ke me pupen, pëse drejtojsh në drejtimin e grupit, që unë nuk jam grup. Se unë e kam deklaru edhe në prime të profesorin kam ta. Ti s'ke nevoj me më tërgu mu vetën, ti shi vetën tate. Jo ne e shë vetën. Pa vetën, mos i vetën një fin tjetëri. Ti më haret bish, a më tha më haret bish. Arush. Orë zot ne. Arush. E pëse bishëm ka thamë në.